objekti është i shkatërruar edhe perspektiva jone është e shkatërruar në tërësi. Për shkak se nuk po kemi mundësi me investu në tokë tonë edhe as me shkel tokën. Se çdo minutë për shembull është dyshimi që mund të plasë një minë ose mund të plasë diçka. Absolut ne nuk guxojmë me ndërmarrë rast të gjatë për shkak se na ka thonë KFOR-i, na kanë thonë këta të FSK-s, na ka thonë policia Gjakovës, edhe pse nuk ka ardhur me rrethu këtë vend që është detyrë e tyre. Edhe me rreziku që rrezikojnë edhe fshatarët këtu për shembull, janë në kulla këta disa herë, jo zyrtarisht, po te na pse nuk shkojmë me bëni kërkesë me rrethu. Nëse familjarisht jemi të shkatërruar ekonomikisht edhe psikikisht edhe ndoshta edhe të rrezikuar me jetë, që më shtas shuj deri te hupja drejtave njerëzore për shembull, që është shteti vet duke pa situatën që na jemi në rrezik për drejtat njerëzore, duhet të sfakit për atë punë me morë parasysh, jo për ekzistencën. Në këtë situatë që gjendemi sot, jemi jashtëzakonisht prekur dhe të mllëfosur për shkak se askush nga institucionet e Kosovës, qoftë vendore apo ndërkombëtare, nuk ka ndërmarrë për me hek këto mbetorina. Ne nuk guxojmë i hek, jemi të dëmtuar. Kjo nuk mjafton as rrymën me pagua. Do të thonë edhe rryma, si po don rryma, ka të gëzime, ka tela zhveshur që kanë gjithka, e ka shpenzime marramendse edhe të rrymës për me funksionu, kështu që më mirë me thonë as ka fshatën e gojës ka nxerrim nuk jena me këtë punë. Edhe kështu që edhe po kemë frikë që ka edhe rrezatime prej goditjeve. Ato na nuk kemë aparate me kontrollu, po ndëgjojmë se ku është godit një objekt i tillë, ekziston me pas rrezatime edhe kështu që totalisht prej 50 punëtorëve ka rënë në zero, 50 familje janë ushqy, 50 punëtorë me këtë familjet e vetë që kanë pas mbështetjen. O konë depoja për 1 milion litra, o konë pika me pakic, edhe për dome mos flasim se i kom të evidentuar këtu, dhe në 5 milion marka janë bodam. Njësia deminimit të FSK-s dhe qendra për shkatërimin e objekteve të pa eksploduara, që është po ashtu qendra kombëtare në FSK, në bashkëpunim me KFOR-in e kanë vlerësuar këtë rast dhe puna ka ngecë tek çështjet procedurale dhe mosat që duhen të merren për pastrimin e atij mbetorinave të atij objekti. Për të bërë pastrimin e atij objekti, kërkohet bashkëpunimi ngushtë me Agjencionin Kosovar për mbrojtjen nga rrezatimi, sepse mbetorinat e këtij objekti duhet të trajtohen në mënyrë të posaçme, sepse vlerësohet se aty mund të gjenden gjona që duhet të veçohen dhe të vendosen në një deponi të posaçme.